Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Now, mirë se erdhët në Euronews Albania. Nga sot, Edi Rama ka një kalë të ri beteje për zgjedhjet e vitit të ardhshëm, ku synon mandatin e 4 qeverisës, të cilin e konsideron si më të rëndësishmi. Në një fjalim të gjatë, me mesazhe të drejtë për drejta dhe mes rreshtash, ai prezantoi një draft rezolut që sipas tij do të adresojë ndërmarrjen e disa reformave me synim mirë qeverisjen dhe sundimin e ligjit për atë që ai e konsideron Shqipërinë 2030. Në 2 orë të retorikës së tij, emëruesi i përbashkët ishte beteja ndaj korrupsionit, një iniciativë me të cilën u prezantua në zgjedhjet e vitit 2013, e vijoi në vitin 2017, e risolli në vitin 2021, e mandej për herë më tepër. Sot që flasim, Shqipëria vizatohet keq nga raportet ndërkombëtare si macat kyçe të niveleve të korrupsionit, ku qeverisja mbetet problematike në të gjitha hallkat e saj. Para një jave, po në këtë studio kemi folur për alarmin e Dash, për kritikat e IDM dhe të Transparency International, apo për shqetësimet e Amnesty International. Po në këtë studio kemi folur edhe për rezervat e kreut të SPAK, Altin Dumani, sipas të cilit qeveria nuk po referon më rastet korruptive në administratë. Po në këtë studio kemi trajtuar se si zyrtar të dyshuar për korrupsion kanë shkuar në SPAK, në qeli e mandej disa prej tyre kanë fituar lirim përmes një amnistie. Pas gjithë kësaj, Kryeministri Edi Rama ka nxjerr nga xhepi një tjetër formulë, këtë herë jo për një drejtori antikorrupsion, jo për një ministri antikorrupsion, por një komision që me sa duket do reformoj fillimisht vetveten. Por me kë e ka Edi Rama betejën e re dhe çfarë po synon që të sjellë? Apo përpiqet ai të vendosë nën kontroll organet e drejtësisë me këtë lëvizje? Kujt i dha mesazh kur foli për SPAK dhe ata që e rrethojnë? Pse e sulmoi prokurorinë e Tiranës dhe çfarë ka shqetësuar me oligarkët që deri dje nuk pranonte të quheshin si të tillë? Sot në Now do të përpiqemi të shkojmë përtej fjalimit të kryeministrit për të kuptuar më shumë se çfarë po gatuhet pas kurrizit të shqiptarëve. Sigle. Përpara se t'ju prezantoj me panelin e të ftuarve, do të shkoj fillimisht në Shkodër, aty ku ndodhet gazetari ynë, korrespondenti i Shkodrës Teodor Gjerga, për të folur për ngjarjen e rëndë që ka tronditur gjithë shoqërinë shqiptare dhe opinionin publik, për cilën folëm dhe në emisionin e mbrëmshëm, vetvrasjen e nënës Alma Arazi, e cila u hodh në lum bashkë me 3 fëmijët e saj të mitur. Ditën e sotme është gjendur trupi i pajet i fëmijës më të mitur, vetëm 3 vjeç, e ndërkaq pas disa orësh është gjendur dhe trupi i të ndjerës, dhe unë dua fillimisht nga Teodori të na bëj një përmbledhje të detajuar. Teodor, mirëmbrëma, fillimisht, dhe të lutem, na thuaj si u bë e mundur gjetja e trupit të fëmijës së mitur, më pas të TTM-s, çfarë thon ekspertizat e deri tanishme, cila është dëshmia që ka dhënë sot bashkëshorti i cili ndodhet në masën e sigurisë arrest me burg, pra çdo detaj të mundshëm rreth kësaj ngjarje dhe rreth hetimit. Atëherë, Erla, në fakt, pas 3 ditë intensive kërkimesh, ditën e sotme është bërë mundur finalizimi tyre dhe gjetja e trupit të djalit 3 vjeç dhe të nënës Alma Arrazi, të cilet ishin të zhdukur që prej datës 2 maj në qytetin e Shkodrës. Do të thënë fakt që ka qenë policia Malit të Zi, e cila ka sinjalizuar për trupin e 39-vjeçares, e cila ka qenë thellë në zonën e Pemtarit, në kufi me Malin e Zi. Më pas, trupi saj është marrë në dorëzim nga policia shqiptare, e cila ka bërt mundur dhe identifikimin e ti dhe dërgimin në morgun e qytetit të Shkodrës. Në fakt, trupat e 2 fëmijëve dhe të nënës tashmë ndodhen në morgun e qytetit të Shkodrës, ku po bëhet dhe autopsia e tyre. Të paktën deri më tani, me informacionet që un kam, nuk janë gjetur shenja dhune të asnjë nga këta 3 trupa në gjendje të dekompozuar tashmë, ndërsa ajo që mund të them është që
pas shumë kërkimesh është bërë mundur që këto trupa të dërgojnë morg dhe të finalizohet një proces i tillë. Duhet thënë fakt që në gjykatën e shkallës së parë në Shkodër, ditën e sotme ka dalë për të njohur me masën e sigurisë Ertgys Arrazi, para togës gjykuese është shprehur në një gjendje shumë të rënduar emocionale dhe nuk ka preferuar që të flasë. Ka lënë avokatin e tij i cili e ka përfaqësuar në këtë proces gjyqësor, ku duhet thënë ai është shprehur se i dyshuari nuk ka asnjë lidhje me dhunën, qoftë fizike, qoftë psikologjike, ndaj Alma Arrazit, dhe ai gjithashtu është shprehur që në drejtim të gjykatës ka marrë dhe një, le të themi, një kartel apo le të themi një recetë mjekësore që është marrë në vitin 2022 në repartin e personave që trajtohen me probleme psiqike tek doktor John Preçi, i cili i kishte lëshuar antidepresant dhe qetësues të tjerë, të cilët sipas palës mbrojtëse pretendojnë që e bëjnë dhe vërtetojnë faktin që Alma ka pasur probleme mendore dhe është trajtuar her pas here me antidepresant. Por një gjë e tillë nuk është marrë parasysh nga gjykatësit, të cilët kanë vendosur masën e sigurisë burg pafat ndaj 31 vjeçarit Ertgys Arrazin në akuzën se ka shkaktuar për shkak të dhunës psikologjike vetvrasjen e Alma Arrazit dhe më pas dhe flijimin e tre fëmijëve të tjerë. Nesër në fakt nuk dihet nëse do të jetë mundur që të zhvillohet edhe ceremonia murtore e këtyre personave, pasi ende dollen në morgun e qytetit të Shkodrës, ndërsa duhet thënë që ka qenë familja e Almës, e cila ka kërkuar që trupi i Almës të mos prehet në Shkodër, por në Durrës, të merret në dorëzim nga familja e saj dhe të varroset në qytetin e Durrësit. Por pritet që të shohim nëse një gjë e tillë do të pranohet nga familja Arrazi, që deri në këtë moment ka marrë përsipër gjitha ceremonitë mortore, dhe shohim se si do të pritet diçka e tillë. Edhe as babai nuk ka marrë pjesë në ceremonitë mortore, apo jo? Nuk ka ndonjë lajm të ri lidhur me këtë? Jo, në rastin e parë të vajzës 9-vjeçare, e cila tashmë është varrosur, ai nuk është lejuar nga policia e Shkodrës që të marrë pjesë në ceremoninë mortore, ndonëse nga prokuroria ka pasur një, le të themi, lejim të tij për të bërë pjesë kësaj ceremonie. Ndërsa pritet që të shohim në ditët vijim se si do zhvillohet ceremonia mortore dhe nëse do të lejohet apo jo babai të marrë pjesë. Okej, Teodor, sa i takon pistës së hetimit? Është zyrtarizuar gjithçka, pra cilësohet si një vetvrasje e nënës që është hedhur pastaj bashkë me fëmijët e saj? Është zyrtare kjo? Apo po hetohet edhe në një pistë tjetër? Pastaj sipas provave që kanë administruar deri në këtë moment e prokuroria, por dhe policia Shkodrës, kjo është pista vetme e hetimit që po kërkohet nga policia. Pra pista e vetvrasjes e shkaktuar nga, le të themi, rëndesa psikologjike dhe dhuna psikologjike e ushtruar nga bashkëshorti saj Ertgys Arrazi. Nëse ka, Teodor, dhe ndonjë detaj të fundit të ri nga hetimi që do të ndash me ne, për para se ta mbyllim lidhjen, apo dëshmitë e reja që mund t'jenë dhënë gjatë këtyre 24 orëve të fundit nga mbrëm, kur jemi lidhur bashkë? Paktën deri në këtë moment këto janë dhënat që ne kemi, por le të themi ajo që pritet me interes është nëse do të pranohet apo jo që trupi i Almës të prehet në Durrës apo do të varroset në afër tre fëmijëve të saj, të cilët kanë ndruar jetë. Pritet që në orë të vijmë fakt që të merret edhe një herë në pyetje Kunata, e cila ka qenë edhe personi fundit që ka takuar Almën, dhe ai mund të jetë personazhi kyç që nëse ka diçka të re për të dëshmuar mund të ndikoj shumë në alibin apo në historinë që kemi mësuar deri më tani për mënyrën se si i ka lënë fund jetës Alma Arrazi. Nëse nuk do të ketë diçka të re apo nëse nuk do të ketë ndryshim të dëshmisë që ajo ka dhënë, atëherë kjo mbetet edhe pista kryesore dhe mbetet versioni zyrtar i kësaj ngjarje të rëndë, fakt e cila ka tronditur qytetin e Shkodrës por dhe gjithë Shqipërinë. E vërtet. Mirë, Teodor, të falenderoj shumë që ndave me ne gjitha këto detaj fundit. Falenderit dhe punë të mbarë. E nga kjo ngjarje e rëndë në Shkodër, që shpresojmë të jetë e fundit, do të ndalemi tani tek konferenca e gjatë
e kryeministrit Rama, i cili foli për shumë çka sot, për drejtësim, për spakun, për prokurorin, por dhe për një reform të re. Kam kënaqësinë të kem në studio zotin Toni Gogu, deputet i Partisë Socialiste. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Enton Abilekaj, gazetar. Mirëmbrëma, Enton, mirë se erdhe. Ervis Iliazaj, drejtues i Institutit Pashkë. Mirëmbrëma. Bashkë me ne do të jetë dhe Kreshnik Spahiu, jurist. Mirëmbrëma Kreshnik. Por fillimisht ndjekim materialin. E shohim e dëgjojmë dhe më pas rikthehemi në studio. Kryeministri Edi Rama ka propozuar ngritjen e një komisioni të posaçëm parlamentar, i cili sipas tij do të adresojë ndërmarrjen e reformave që synojnë mirëqeverisjen dhe sundimin e ligjit. Në mbledhjen e përbashkët mes grupit parlamentar të Partisë Socialiste dhe Këshillit të Ministrave, ai tha se kjo iniciativë do t'i duhet vendit për Shqipërinë e 2030-s. Me aleatët tanë strategjik, Bashkimin Evropian dhe Shtetet Bashkuara, me ekspertizën më të mirë vendase dhe ndërkombëtare, me të gjitha institucionet e pavarura, zgjedhjet janë vitin e ardhshëm. Dhe nëse me gjithmend do vinin pushtet, atëherë ju duhet t'jeni të parët, t'jeni interesuar për këtë iniciativë. Ndërkohë, Okay, kemi një problem teknik me kronikën, por kur t'jetë gati ju lutem ta dëgjojmë, sepse ka interes edhe për publikun që po na ndjek. Unë do doja fillimisht të merja një koment nga gazetarët përpara se të shkojë te zoti Gogu për detajet, pra se si e kanë lexuar ata fjalën e Ramës prej 2 orësh sot. Zoti Abilekaj? Ishte shumë e gjatë, kishte shumë gjëra për të thënë. Shumë e gjatë, shumë gjëra, ne kishim shkëputur disa pjesë nga ky fjalim, disa pasazhe, rreth 6 në mos gaboj prej tyre, dhe kur ti je gati do t'ju lutesh atë na e lajmëroj regjia që ta dëgjojmë. Se pjesa më rëndësishme ishte kjo projekt rezoluta ose iniciativa që kanë për ndryshimet e rëndësishme kushtetuese, reforma të mëdha, që në fakt ne nuk i dim për çfarë janë. Do ta pyesim zotin Gogu. Nuk mund ta pyesim zotin Rama për çfarë janë, që besoj që duhet t'i vetëm që di. Vetëm që duhet parë që duhet të thonë që për reformën drejtësi filloi puna në 2014, miratuam ndryshimet kushtetuese në 2016. Dhe komisioni vetingut përstaj u bëm 2017, pra duheshin 3 vjetë për të bërë vetëm reformën drejtësi. Ne në 2025 kemi zgjedhjet. Nuk kemi asnjë vit ko për të bërë, në kërë sesion bëdhët gorik ka dhe 2 muaj, dhe 3 muaj, dhe përstaj fillon sesion tjetër shtator, nuk ka ko për të bërë reforma të mëdha, apo akoma më të mëdha se reformën drejtësi. Flasë në moment, sikur që të flasim pak më vonë, edhe sikur të këtë vullnet. Edhe e dyta është përstaj që zori Rama, atë palën që e tregojë si të zezë, si të erët, si të prapambetur, si ata që duan të akcenë Shqipërinë aty ku ishte, nuk mund të qojë partner për bërë reformën më dha. Partner për reformën më dha që vetë një palë e cila ka të njëtin mendim, por nuk ka ndoshta të njëtet votë. Nuk ka ndoshta të njëjtën mundësi se është në opozitë ose nuk ka aftësinë për të qeverisur aq mirë. Po, nëse pala do të tërheqë mbrapsht Shqipërinë, dhe ti thuaj që hajde bëjmë të ikthem unë, atëherë më duket sigur, sepse ashtu si e bashkuar ai opozitën, ka interesa këtë kundërta me një tjetër. Nuk mund të thirret për të bërë një gjë, një reformë të madhe për të çuar vendin përpara, sepse do të duan ta çojmë mbrapa, sipas Ramës. Për detajet e tjera, pastaj flasim më vonë, po kjo ishte një gjë, një kështu. Ti kjo të bëri më tepër përshtypje, çështja e rezolutës fillimisht. Rezoluta ishte kryesore, kjo ishte lajmi se ti pak a shumë më gaton, ishte një avokati. Tjetra ishte avokati për veten, dezinfektim i atyre që kanë mbetur në parti. Dezinfektim, edhe pse i quajnë tradhtar të mint e helmuar që të korrupsionit. U mundua të dezinfektonte së mundte, por ndoshta ka akoma aty, nuk i di më, dezinfekton dot prap. Dhe sa fuqi dizvetimi kam, akoma i kam betur. Dhe një loj me më shumë një loj me velia i cesa me tjerët. Pra herë shante, herë mburte, herë mbronte, herë bënde si u se kishme të. Një loj që për cilën e hodhi që të meremi ne me të lojën. E hedhe enkas për të marrë me të lojën, se në të vërtet nuk e lëshon. Nuk e di me do lëshoj, ato janë logari që i bëvet më i. A i do bëj logari për të parazet në shëvelinë.
Pra ti kështu e shef, pra, që këtë lojën me velien, që sikur e lëshon, apo sikur e mban, është thjesht një lojën që e bën ai Kastile. Me fjalorën e Ramës dhe fjalën e lëshon nuk duhet ta themi, sepse s'paku zvarret fare nga Rama. Por, unë mendoj që ai duhet kalkulatori ftoht, si gjithmonë. Si gjithmonë, edhe në rastin e veliet. Iliaze? Po, e para njërë, më ngjajti si ato fjalimet e Fidel Castro, se ai njifet në histori kështu për rekorde fjalimesh. Në mos gaboj nga viti 1961 ka mbajtur një fjalim në Organizatën e Kombeve të Bashkuara 4 ore 29 minuta. Rekord. Edhe ky Ramës sot ishte një fjalim të tipit Fidel Castro. Domethënë nuk e di sa ishte fjalim. Kjo sa për kështu, sa për tipologji. E dyta, duhet përmend një shprehje të një historiani dhe një politikani romak, Tacitus quhej, i cili thoshte që sa më shumë ligje bën një shtet, aq më shumë i korruptuar është. Çfarë duhet të them me këtë? Ajo që propozoi Rama sot, edhe që ka propozuar gjithmonë, është reforma kundër korrupsionit, kundër reforma kundër korrupsionit, ligje të reja për të luftuar korrupsionin e tjerë e tjerë. E kam përshtypjen që sa më shumë reforma propozon kjo qeveri, deri në një ministri antikorrupsion, dhe nuk dihet ku është ajo ministrja, çfarë bën, se kemi dëgjuar ndonjëherë deri në momentin që ka marrë detyrë. Ishte zonjë në Mosgaboj. Zonjë. Sa më shumë bën kjo qeveri ngre komisione, ngre reforma kundër korrupsionit, aq më shumë rritet korrupsioni. Kështu që ajo shprehje e Tacitus është shumë e vërtetë, që sa më shumë një shtet bën ligje, aq më shumë i korruptuar është. E treta, elementi i tretë, është linja, unë e kam thënë dhe në emisionin tuaj më përpara, erla që paradoksalisht Rama në vend që të jap llogari edhe të jetë përgjegjës për korrupsionin që ndodh në këtë vend, lëvdohet me njerëzit që i shkojnë në burg në kuptimin që sepse ai është vullneti i tij që po lufton korrupsionin dhe ai nuk ndoryn të spak edhe i lëshon dhe njerëzit e vet, ndryshe nga krau tjetër politik. Edhe kjo unë gjykoj që është një strategji, nuk ka asgjë të vërtet. Është një strategji komunikimi, strategji politike, në kuptimin që ku një akuz nuk e mohon dot, atëherë ti e kthen atë në favor. Edhe Rama këtë po bën, duke qenë se nuk i ndal dot hetimet e spakut. Edhe ata që po i bien. Atëherë çfarë bën? Sepse është nga ata politikanë që në një kontekst të saktuar nuk shef disfata, shef vetëm përfitime. Edhe përfitime në kuptimin që luftën ndaj korrupsionit po ja shet shqiptarve, sikur po e bën ai, sikur është vullneti i tij. Okej. Okay. Por në të vërtetë nuk është kështu, po do ta flasim më vonë në qoftë se Iliaze, ta ndjekim një herë materialin se më njoftuan nga regjia që është gati tani materiali. Ta dëgjojmë pak. Kryeministri Edi Rama ka propozuar ngritjen e një komisioni të posaçëm parlamentar, i cili sipas tij do të adresojë ndërmarrjen e reformave që synojnë mirë qeverisjen dhe sundimin e ligjit. Në mbledhjen e përbashkët mes grupit parlamentar të Partisë Socialiste dhe Këshillit të Ministrave, ai tha se kjo iniciativë do t'i duhet vendit për Shqipërinë e 2030-s. Me aleatët tanë strategjik, Bashkimin Evropian dhe Shtetet Bashkuara, me ekspertizën më të mirë vendase dhe ndërkombëtare, me të gjitha institucionet e pavarura, zgjedhjet janë vitin e ardhshëm. Dhe nëse me gjithmend do vinin pushtet, atëherë ju duhet të jeni të parët që të jeni të interesuar për këtë iniciativë. Ndërkohë, kryefjalë e takimit ishte lufta ndaj korrupsionit, ku kryeministri i paralajmëroi nisma të reja në emër të fuqizimit të drejtësisë, që sipas tij duhet të shkojë përtej prokurorisë së posaçme. Jo vetëm i kemi hapur rrugë krijimit të një gryke zjarri të re, të cilën shteti shqiptar se ka pasur kur prokurorisë dhe gjykatës speciale kundër korrupsionit, po edhe ja kemi hequr vetes tani më me ndërgjegje, guxim dhe vullnet të pagjendur ndonjëherë më parë çdo mundësi kontrolli politik të shënjestrave. Rama ju kthye edhe funksionarëve që kanë pasur probleme me drejtësinë, ku sipas tij, kush fut duart në arkën e shtetit duhet të mbrohet vetë. Nëse fut duart në arkën e këtij shteti dhe në xhepat e këtij populli, nuk është ne. Çdo antar i kësaj familje të madhe politike që bën korrupsion me funksionin publik është vetëm një tradhtar i dyfishtë. S'është as i imi, as i yni, por është vetëm dhe ekskluzivisht i drejtësisë.
Rama kishte një përgjigje dhe sa i takon akuzave të opozitës, të cilët thon se ai kontrollon prokurorinë e posaçme. Le të thotë çdoi kushdo që nuk do ta pranoj, por sot drejtësia vepron mbi pushtetin politik e pavarur nga pushteti politik. Kreu i socialistëve zgjodhi të përgjigjet edhe kritikave të kreut të SPAK Altin Dumani, i cili ka deklaruar se kanë rënë referimet nga institucionet shtetërore sa i takon rasteve korruptive. Se një arsye e rënjes, së një lloj të caktuar denoncimesh për korrupsion nga institucionet është në fakt impakt parandalus që ka filluar të jap edhe vetë vërmëndaria SPAK-ut. Dhe ky është një lajm shumë i mirë. Rama pati edhe një ofertë ndaj opozitës për të arritur një armë pushim. Ne nuk ju ndryshojmë dot juve. Prandaj luftën tuaj politike vazhdojeni si ta mendoni ju, por le ta krijojmë një hapësirë jashtë territorit të kësaj lufte. Një vend pune të përbashkët me aleatët tan strategjik për të adresuar procesin e mëtejshëm të shtetëbërjes evropiane të Shqipërisë. Projekt rezoluta e prezantuar ndër të tjera kërkon që të ngrihet një komision i posaçëm parlamentar i cili pritet të adresojë ndërmarrjen e reformave që synojnë mirë qeverisjen, sundimin e ligjit dhe antikorrupsionin për Shqipërinë 2030 në Bashkimin Evropian, përmes një analize që do të vlerësojë situatën në këto fusha, si dhe do të merret me hartimin e një plani kombëtar veprimi. Pas kësaj do duhet të adresohen porosi në secilën fushë nga institucionet përgjegjëse. Sipas draftit të prezantuar, i gjithë procesi që pritet të ndërmerret do të realizohet në përputhje me kushtetutën dhe ligjet përkatëse. Ky ishte materiali në fakt, megjithëse Edi Rama kishte edhe momente të tjera më kulmore në fjalën e tij, teksa tha që i vetmi që nuk lëshoi nëse do të hidhet nga shkëmbi është fëmia im, jo ata zyrtar të korruptuar që rinë në Karige. Kur pasi thirrën nga SPAK-u duhet ta lëshojnë atë, gjithsesi. Okej, po e njës me Zotin Gogu. Zotin Gogu, pse na duhet kjo rezolut e re? Që është kjo rezolut e re që kërkoni tani? Çfarë ndryshime është ligjore do një të bëni? Fillimisht ta kuptojmë dhe ne njerë. Atëre, e para njerë që drejtuesi i forcës politike më të madhe dhe më, do të thoshja, nga vënyëse në 10 vitet e fundit, ka ardhur në një copës të udhëtimit të kësaj force dhe cilin ai drejton në rolin e çdo drejtuesi të një organizate apo të një vendi apo ku ti ke marrë përsi për ca premtime, ke ardhur me disa premtime dhe në mes të udhëtimit në atë luginën e vdekjes së vizionit nëse mundet të quhet edhe kështu, është detyra jote për treguar që kjo është rruga e durë dhe s'ka rrugë tjetër. E cila është rruga e durë? Nëse shteti shqiptar ka vuajtur nga dy sëmundje vdekje prurëse të shtetëbërjes, që njëra ishte pandëshkueshmëria dhe tjetra është korrupsioni, që për cilën kryeministri ka folur gjerë dhe gjatë, pra dhe shtratin kulturor të korrupsionit sot, po themi një legacy, një trashëgimi otomane e përzier me komunizme, e përzier me komunizmin dhe pastaj me tribalizmin politik. Dakor, zoti Gogu, po ju keni 11 vjet në pushtet, 12 sa janë bërë tani, vetëm nëse të lutem, më lër, më lër ta pushtete dhe më lër ti përgjigjen pyetjes parë dhe pastaj përgjigje më një herë pyetjes dytë. Pra, jam duke thënë që pyetja juaj e parë ishte pse kjo gjë tani? Po, kjo gjë tani sepse duhet shikojmë çfarë kemi bërë me pandëshkueshmërinë. Pra, sistemi i drejtësisë vuante nga një plag që ishte sënduku i dosjeve. Sënduku i dosjeve që mbante politika dhe shantazhonte gjyqtarët. Dhe i vinte në detyrë dhe i promovonte gjyqtarët. Kjo është një nga arritjet më të mëdha. Pra, ata gjyqtarët sot që nuk u trëmbet syri, pambarësisht çfarë do lloj politikani shkon përpara tyre, dhe ata japin drejtësi, është një nga arritjet më të mëdha të sistemit drejtësisë. Dhe sot kryeministri tha, ne luftuam një luftë me pandëshkueshmëri. Po luftë me korrupcionit nuk zba... a keni bërë ndërkohë, zotë me radhë, i mora ta po analizoj të para. Pra, për 10 vjet, për 10 vjet mund të themi që kemi luftuar dhe kemi fituar një luftë me pandëshkueshmërinë. Pra sot, ajo gjëja që ne na duke një ëndër e pa menduar ndonjëherë, që të fuqishmi të shkojmë përpara ligjit dhe përpara bankës së drejtësisë, sot po ndodh. Dhe kjo ndodh për shkak të një gjyqësori të pavarur. Pra, dhe ti shikon një shumicë e cila e ka
mbështetur, e ka hartuar, e ka mbështetur dhe kryeministri foli gjëre gjatë, qoftë për nga pagat, qoftë për nga ligji, qoftë për nga reforma kushtetuese, dhe nuk është mirë, dhe nuk është mirë. Dhe nuk është mirë, ndërkohë vazhdojnë dhe lidhjet dhe korrupsioni dhe ajdutëria, kjo është problemi. Sepse pjesa e parë e se është zgjidhur një gjë, pjesa e parë rezolvimi pra guximi politik mbi të cilën mbështetet kjo nismë është kemi kryer një punë. Një punë që nuk kryesh për 100 vite. Dhe është pandëshkueshmëria. Pra, me ligjin të fortët e politik nuk kishin asnjë problemi. Dhe sot, kjo është një realitet. Tani, që mos të kjo gjëja të kthehet mbrapsht, për shkak se korrupsioni është një sëmundje me cilën e bashkëjetojmë dhe na duket një nga këto si kafshë shtëpiake kështu normale, ndërkohë që është nga ato që të ha jetën edhe të ha të ardhmen e kombit dhe po e shikojmë se si po na shfaqet në çdo cep dhe në çdo vend, kryeministri sot tha, kjo është një betejë do një qasje holistike, është e gjithanshme dhe nuk është vetëm qeveria, pra ai si kreu ekzekutivit tha, kjo nuk është betejë vetëm e ekzekutivit. Kjo është një betejë që thonë po na bëjnë ta 27 institucione të pavarura. Pra, këto institucionet e pavarura nuk janë atje ishuj. Këto institucionet e pavarura kur vjen puna te lufta ndaj korrupsionit, nevojitet që të bashkërendohen me një tjetër dhe mori një shembull që mua më duk shumë i gjetur, dhe tha, ore, dy prokurori tha. Një prokurori tha, e cila sulmon, lufton korrupsionin ore qast, dhe është bërë, po themi, institucioni më i votuar i shqiptarve, dhe një prokurori tha, e cila nuk e bën këtë punta. Tani, nuk është detyra e ekzekutivit që të merret me këto prokurori, por është detyra të kritikoj qoftë punën e gjyqësorit, nëse është i pavarur dhe kemi luftuar. Nuk është kritikoj gjyqësorin, erdhi në kuvendin e Shqipërisë dhe tha, kuvendi i Shqipërisë i takon me kushtetut, me ligj të bashkërendoj një qasje për të thënë, ore, kjo betejë me korrupcionin është betejë gjithashme, është betejë të gjitha institucioneve të shtetit. A mundet që të bashkërendohet çdo goditje që jepet korrupcionit në të gjithë vendin, nga të gjitha institucionet dhe të ketë një qëllim? Kjo është qëllimi, ky është qëllimi i rezolutës. Pra, rezoluta flet për mirëqeverisje, flet për shtetbërje, flet për luftë kundër korrupcionit. Nga të gjithë, ndaj e bëra pyetjen pse tani, se kjo si është pyetje ime. Si bëhet? Pse tani nga u kujtuat tani, tani sepse kemi fituar vitesh. Një betejë, kemi kurajën politike për të thënë, shiko, luftuam një betejë me pandëshkueshmërinë dhe ja dolëm, dhe tjetra është që kemi një betejë e cila duket sikur po na mund, pra duket korrupsioni, sikur, por nuk është kjo, nuk është, domethënë, është një perceptim që normal skeptikët, ata të cilët duan ta shikojnë të gjën të humbur, e shofin ashtu. Ne nuk e shofim kështu. Nuk e shofim kështu sepse qëndrimi i forcës tonë politike është e qartë fare. Në momentin që korrupsioni gjendet në mesin ton, secili nga ne shkon edhe jep llogari. Dhe kjo është e vetmja mënyrë me cilësh mund merresh me korrupsionin për sa i përket ndëshkimit të korrupsionit, por s'është vetëm, nuk është mënyra e vetme për sa i përket parandalimit të korrupsionit dhe për sa i përket kulturës. Pra, sot kryeministri në fjalimin e tij të gjatë foli për një kulturë dhe kultura, thon këta gurut e menaxhimit, e ha strategjinë për mëngjes, që do të thotë kultura si tërësi zakonesh, ti duhet sigurohesh që në çdo zyrë të shtetit shqiptar të ketë zakone të cilat luftojnë korrupsionin dhe gjyqësori duhet të ndërtoj zakonet e veta, ama duhet i bashkërendoj ato me legislativin dhe me ekzekutivin. Dhe këtë role ka legislativi. Kjo është gjë pse, sepse pasi të analizohet mirë se qa është bërë në luftën kundër korupcionit, dhe pasi të lexohen mirë ato raportet që ne na japin partnerët transstrategjik, pasi të kuptojmë problematikën, rrënjën e problematikës, pasi të marrim ekspertizën më të mirë, pra që se kemi afatgjat, jam dakord me zotin Iliaza, është afatgjat, është projekt afatgjat, dhe është projekt kombëtar, dhe është projekt kombëtar, kështu që pasi të bëjnë ato që mund të kemi gjë dhe për gjëpeve të gjata. Jo, po pra se. Tani dëgjuam kryeministrin sot 2 orë tani, të flasim edhe pak më, të flasim pas shkurtër. Ja kanë marrë dorën fjalimin. Jo vetëm një gjë, vetëm një ndërkallje të shkurtër. Jo, ta bëjmë bash bisedim. Vetëm një ndërkallje për bisedë, për bisedë. Bisedë mo bisedë. Po pra po, dakor. Shikoj. Shikoj. Ora ite sinqerisht. Po jemi do vi aty do vi. Jo, në momentin që ne themi për shkakun se u nuk thash asnjë gjë tjetër, parashtroj. Jo, dakor, nuk thash gjë. Pandeshkueshmëria dhe shantazhi që i bën pushtetit gjyqësor. Aty do
vi. Por ka ndodhur kjo gjë apo më duket vetëm? Aty do vi, aty do vi. Po ta shikon çdo shqiptar. Pra ta filloj një herë pas e shiko. Dhe ne gëk, dhe Pengjeria nga mjezi deri ndar. Zoti Gogu. Kjo gjëja këtë tha kryeminist. Zoti Gogu, dëgjoj. Qytetarët votojnë një kryeministër, jo që të lejojë që të korruptuarit të shkojnë në burg. Qytetarët votojnë një kryeminist që mos të ketë korrupsion. Po, eksaktësisht. Po, kjo është një sekond. Pra ideja është që unë dua që një kryeministër i vendit tim të menaxhojë dhe mos t'ia vjedhë dikush paratë dhe taksat e mia. Po, patjetër. Dhe ju tani na thoni, ne na e kanë vjedhur këto taksat, por aman e kemi merit të madhe se këta i kemi lënë të shkojnë në burg. E para s'kemi prit, thënë gjë, po jo mos të. Po ato ishte gjithë fjalimin kështu ishte. Jo, nuk është ashtu. E dyta. Nuk është ashtu. E dyta. Unë biles tek e dyta edhe një herë të taksat, a dhe flasim sepse grumbullimi, mbledhja, menaxhimi i taksave është histori komplet tjetër. Dhe a dhe flasim nga mbjesi deri ndar. Ma dhe flasim bashkë full me fondi monetar. Të lutem, të lutem, raportin e fondit monetar dhe lexoj. Unë votoj një kryeministër që mos të vidhen paratë e mia, që të më ruaj paratë. Për këtë votoj. Nuk votoj një kryeministër që lë të tjerët të ikin në burg apo jo se nuk është në vullnetin e tij far. Po dëgjoje fjalimin dhe 2 orë fjalimi është kjo. Ne kemi lejuar drejtsinë, ne kemi pajisur me municion, se gryka e topin, se zjarr. Jo, një sekondë, se ajo është e kultura. Prit. Ajo duhet të thonë e dyta dhe e mbylla, e dyta. Partia Socialiste dhe kultura tek forca tjetër. E dyta dhe e mbylla. Se sa e ka luftuar korrupsioni kjo qeveri, e tregojnë faktet. Se ka luftuar fare. Se këtu po vënë njerëz të pushtetit çdo ditë përpara spakut dhe çdo ditë po arrestohen. Po si nuk e ka luftuar, pra faktin që këta po shkojnë të lutet. Të lutem faktin që këta po shkojnë, po pse i çon Edi Rama në burg këta? Jo më vëllai. Ta i çon spaku më. Po eksakt, po kush se i çon Edi Rama këtu ka mbaruar pushtet pastaj. Po këtë fash pra, që është kjo forcë politike. Po ma kuptove o zotëri edhe një herë. Spak është krijesë e një vullneti politik. Nuk dua një kryeministër që të më thotë, shiko, ne kemi luftuar korrupsionin, se po i çoj njerëzit në burg dhe s'po ndërhyte drejtësia. Unë dua një kryeministër që mos të ketë njerëz që të shkojnë në burg. Unë duaj një kryeministër që mos të ketë drejtor që të vjedhin, mos të ketë ministra që të vjedhin, duaj një kryeministër që të menaxhoj taksat e mia, këtë duam. Nuk duam, s'është detyre kryeministrit të fare të lejoj apo jo njerëzit të shkojnë në burg, mo. Ç'pun ka kryeministri se ku shkon në burg? E thetik të se ta shumë. Pa të po thot kryeministri, mos dy orë fjalim. Ne kemi vullnet, ne kemi këtë sukses. Nuk po thot asë. Tanë vjen keq tani e bu, se kjo është një skizofreni politike. Ne, në vend që t'i kërkojmë llogari një kryeministrit, që pse po shkojnë ka shumë njerëz në burg për korrupsion edhe po jetojnë, ne duhet ta lëvdojmë sepse po shkojnë ka njerëz në burg. Po kjo është absurditet, kjo është skizofreni, kjo nuk di ç'a emri ti vë kësaj. Jo, ti kjo vetëm në Shqipëri thot korrupsionit korrupsion. Po çfarë pra? Nuk i thot korrupsionit, nuk i thot korrupsionit, nuk i thot korrupsionit. Janë skizofreni politike të e dhënë drejtim, ne janë dhe duhet ta bëja unë këtë se po i ktheja pronën pronarëve. Duhet të kërkojmë llogari kryeministrit se ka kaq shumë korrupsion. Ndërkohë zoti Gogu thotë duhet na lëvdoni sepse po shkojnë njerëzit në burg. Ose zoti kryeministër, tani kjo nuk është normal, kjo nuk ka asnjë logjikë çeri kjo. Kjo nuk varet fare nga vullneti i Ramës se shkojnë njerëzit në burg apo jo. Dhe atë që jo po lëshova, jo po unë mbroj njerëzit, nuk është në dorë të Ramës. Ato janë manipulime kot opinionit publik. Ai nuk e ndalon fare dot aktivitetin e spakut. Të paktën një pjesë të spakut, jo të gjithë, zero ndikim ka te një shkarkuar letrë, zero ndikim ka te një pjesë e spakut, te një pjesë e prokurorëve të spakut dhe e shet në opinionin publik sikur korrupsioni po luftohet për vullnet të tij. Fare nuk ka ndikim në një pjesë të spakut. Një herë që kishte në dorë të kishte ndikim, edhe që mund të ndikonte, vajti ambasadori amerikane atje dhe bëri betejë me kryeministrin, se kryeministri deshte një kryeprokuror tjetër, kurse ambasadori amerikane, ish ambasadori amerikan Yuri Kim, na la altin dumanin e këtu. Ja një herë vajti që kishte në dorë të bënte diçka dhe deshte të ndikonte atje zgjedhjen e spakut. Po shumë mirë për Shqipërinë që ishte ajo zonja mund të ketë 100 kritika për misionin e saj, por ama një gjë të mirë ja la Shqipërisë ajo, i la Altin Dumanin drejtues të spakut dhe jo atë që deshte kryeministri Rama. Dhe ky është vullneti i kësaj qeverie, por e gjitha kjo është një manipulim. Nuk ka lidhje fare as ndikon dot fare në një pjesë të spakut. Patjetër, po shavantazh edhe një herë kudo. Është strategji politike, ndryshe nga opozita, që sa herë i bie në njerëzit e saj në rrjetën e spakut, e mallkon spakun, e quajnë organizatë kriminale etj etj. Edi Rama thotë ne lejoj pse, pse sepse dhe mbylla. Po ndodh një gjë ela që ta kuptojmë. Opozita, një pjesë e opozitës, kryesisht rithemelimi, po sakrifikon
pushtetin për të mbrojtur njerëzit e saj. Sa herë që bie njerëz të saj në rrjetin e Spakut, thot Altin Dumdumani, Orzani Gzat, dhe kështu okay. po mbron njerëzit e saj dhe po sakrifikon pushtetin, ndërsa Edi Rama po sakrifikon njerëzit e tij për të mbajtur pushtetin. Kjo okay. është ka një pyetje zoti Gogu dhe pastaj Kreshniku më kërkon fjalën. Ne sot jemi mbledhur për të folur. Jo, një pyetje retorike. Çfarë është projekt rezoluta apo çfarë është projekt rezoluta? Jo, projekt. Se projekt rezoluta të fashë jemi te pjesa shumë ligje aprovuar në një vend ai më ka thënë kryeministri dhe si mundet neve të ndërtojmë teori konspirative? Së konspirative gjërave që ka thënë logjika politike. Atëre, kjo është logjika e një studenti të vitit parë në daljen e pushteteve. E keni lexuar projekt rezoluta? Zotri, nuk më intereson fare projekt rezoluta drejt me fare. Po atë e kemi lexuar. Nuk është vullnet. Po çfarë flasim? Ajo projekt rezoluta më tërë mua, jemi shqetëson ajo për shqetëson. Po më shqetëson. Më shqetëson sepse sa më shumë të ndërryj qeveria dhe politika në ligjet e SPAK, aq më shumë ka për të dëmtuar. Është kuvendi projekt rezoluta e kuvendit. Tani jepja zotit, jepja zotit Iljazaj si drejtori i qendrës Pashkë. Lexo. Si drejtori i fondit. A mund të na sjellësh ndonjë mendim për ta bërë më të mirë? Po, ta sjellë mendimin tim. Ka mendimin e tij. Jo, le të shkruaj mua më trembë. Le të shkruaj. Cila të trembjata është nga të cila pjesë? Ta thash batutën e atit politikanit një euromak, po se kuptove më? Jo, e kuptova shumë mirë. Sa më shumë ligje dhe sa më shumë reforma. Edi sa ka miratuar për Bashkimi Evropian këtë vit? Po, po, edi sa, dhe ata janë të korruptuar. Mos të hyjmë atë debat. Apo dhe ata korruptuar. Është këtu. Mendimi im edi cili është për korrupsion. Kush është vendi pa ligje? Mendimi im për korrupsion. Cili është vendi modeli pa ligje që ai tasi tu si duhet ta marrim? Po jo pa ligje, mor, jo pa ligje. Tani nëse se kupton do të shapo fjalën tani. Cila është masa? Sepse sa ligje në vit e bën një vend të mirë dhe sa ligje e bën më të korruptuar. Tani hyrë në një debat që s'besoj e vazhdon dot, por megjithatë po e vazhdojmë. Sa më shumë ligje, sa më shantazhon në këtë mënyrë, sa më shumë ligje të ketë. Kjo është edhe një vit i parë, kjo është debat ligje të ketë. Ja pra po të them, po, sa më shumë ligje të ketë një shoqëri, aq më shumë e korruptuar është. Di pse? Sa ka Bashkimi Evropian po them. O zotri, po nuk matet me kile ligje. Po këtë po të flas, po si po si e mat nga ai zgjidhje për korrupsionin? Po si e si e mat? A ke një ministri, a ke një ministri kundër korrupsionit? Matet me status zyrtar është zotri. A ke një ministri kundër korrupsionit? Do bëj punën që i takon një ministrie si pjesë e ekipit. Mendimi i tij do të thotë që është një mendim i tij. Ka ministria, ashtu ka ministria me pushtetin gjyqësor. Mendimi im është ky. Mendimi është ky. Shtoni ligjet që ndihmojnë SPAK-un, shtojini buxhetin dhe kaq mund të bëni për të luftuar korrupsionin. S'keni asgjë tjetër në dorë, çdo gjë tjetër do ta prishni. Parandalim s'ka, s'bëhet parandalim. Po parandalim vetëm ti zëmthuar. Parandalim ka, po çfarë ka me pushtetin gjyqësor parandalim? Se gjyqtarët janë të në momentin që mbaruan vetimun janë pa korruptueshëm, ë? Ah, do të thënë do kontrolloni gjyqtarët. Jo, e bën gjyqësori, e bën KLJ-ja, e bën KLP-ja. E diti që kanë raportojnë ata Bashkimin Evropian për këtë gjë. Po ja pra, kjo është historia. Ky sistem që kontrollon gjyqësori politikën, jo politikën gjyqësori. Zotri, po themi pushteti i gjyqësorit. Edi pse para gjykoj? Po pse? Sepse sa herë që bën marrëveshje politika shqiptare, u shqetësohen për drejtsinë dhe demokracinë në Shqipëri. Rasti i fundit është amnistia. Vesh, kur thoni duhet marrëveshje publike, kur thoni duhet me rendësh politikë publike për amnistinë dhe u amnistuan njerëz që ishin dënuar për korrupsion. Ky është rasti i fundit. Dhe sa herë politika shqiptare bëhet bashk, gjithmonë vuan drejtësia dhe demokracia shqiptare. Kaq, kjo është historia e tranzicionit shqiptar. Ne një drejtori antikorrupsioni e kemi, Kreshnik, edhe një ministri antikorrupsioni që siç tha Iljazaj nuk dim se çfarë bën. Tani edhe një rezolut për të luftuar korrupsionin. Doja të evidentoj. A luftohet kështu korrupsioni? Po. Sigurisht që jo. Do doja të evidentoja disa probleme të mbledhjes Gria Çikzërin. Byros politike të Partisë Socialiste sot, sepse një janë të taman një mbledhje plenjumi partije, problemet janë këto. Së pari, shqiptarët duhet kuptojnë që rezolutat nuk janë akte ligjore dhe nuk kanë asnjë efekt juridik apo asnjë efekt detyrues juridik për palët apo për shtetin. Janë thjesht deklarative. Mi, po do ngrihet një komision, Kreshnik, më pasoj që... Janë një shprehje, vetëm një sekundë, ta mbaroj. Janë një shprehje e vullnetit politik. Tani, kush janë problemet që ka rezoluta, ka dhe mbledhja e sot. Mbledhja e sotme dhe produkti që nxori Partia Socialiste nuk kanë mbështetjen askujt. Së pari,
është bërë pa mbështetjen dhe konsulencën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Madje është nxituar që të bëhet para një korrikut që të vi ambasadori i SBA-s, të cilët nuk mund ta mbështesnin një iniciativë kaq të njëanshme e cila interferon në mënyrë të drejtpërdrejtë tek pushteti gjyqësor. E dyta, nuk ka mbështetjen e vetë pushtetit gjyqësor dhe institucionet. Pra, nuk ka një shprehje nga institucionet e drejtësisë që të kërkojnë ngritjen e një komisioni parlamentar mbështetës. Së treti, nuk ka mbështetjen e opozitës dhe sipas gjithë gjasave rezoluta e Partisë Socialiste nuk do të votohet as nga Partia Vulës, as nga Partia Pamuk. Tani, këtë nuk e dim, Kreshnik, se që t'jeme sinqert me ty, as rithemelimi, as Vula nuk janë shprehur sot për këtë rezolutën, nuk i kam dëgjuar. Janë shprehur, se unë i ndjek online dhe të pak të një pjesë e opozitës sa po u deklarua kundër saj. Okej. Pra, lideri i opozitës, Sali Berisha, është deklaruar kundër kësaj rezolute dhe kësaj iniciative. Pra, nuk kam mbështetjen as institucioneve, as pushtetit gjyqësor, as të opozitës, as faktorit ndërkombëtar. Dhe në këtë aspekt, absolutisht merë thjesht ngjyra elektorale dhe politike. Përsa i përket debatit të brendshëm, kjo i përngjan pak a shumë, donëse nuk ka paralele, por i përngjan fjalimit Hashim Thaçit në gjykatën e Hagës, i cili mburre me miratimin e gjykatës speciale, kur votuesit kryesor të atij legjislacioni sot janë në akuzë nga gjykata speciale. Pra, është aq komike kjo iniciativë, sa pyetja lind. Tani, kjo iniciativë ligjore për të ndihmuar drejtësinë, nga kush do hartohet, nga ata që janë të dyshuar dhe janë në akuzë? Nga drejtësia. Se kanë, po nga drejtësia. Tani, sipas gjithë gjasave, nëse opozita nuk do kishte dy liderët e saj në akuzë, opozita sot duhet të ishte në fest. Pse? Sepse kemi një qeverisje të kryzuar nga SPAKU. SPAKU është një iniciativë juridike, është një produkt juridik, është një institucion i cili sot është më i pëlqyer nga opinioni publik. Pra, si pas gjithë rezultateve, gëzon mbështetjen jo vetëm ndërkombëtarëve dhe të opinionit publik. Dhe nuk ka fare nevojë për një support të një konsensusi të njerëzve të cilët duhet të jenë të pandehur nën akuzë pas atyre dyerve dhe praktikisht janë. Pra, se shumica e liderve politik, pra, dhe qeverisjes kryesisë, sepse socialistët janë kryzuar nga SPAKU. Ata kanë probleme në çdo dikaster të marrin këtë iniciativë. Dhe kjo i përngjan thelbi i gjithë rezolutës. Është në një pikë. Ata kërkojnë që drejtësia të hapet dhe të vendosi ura bashkëpunimi institucional, po ta vini re. Pse? Sepse duan të nxjerrin SPAKU nga bunkeri që është futur. Kanë humbur kontaktet. Dhe duke qenë se privatisht nuk i takojnë dot, duan t'i vendosin të kontaktet institucionalisht, duke vendosur, le të themi, mbledhje permanente mes këtyre institucioneve kryesore drejtësisë dhe komisionit, pra këtyre deputetëve, filloi pra kontakt, shkëmbimi. Pra, duan të rivendosin kontaktit në përmjet për ta hapur atë ligjërisht. Unë mendoj që nuk ka asnjë ide të ndërkombëtarëve, përkundrazi, ndërkombëtarët suksesin e tyre e kanë pasur duke izoluar institucionet e drejtësisë, përfshirë dhe SPAKU-n apo GKO-n. Pra madje duke i vënë vend vëzhgim apo monitorim në çdo lëvizje tyre, uftim, shpenzim etj. Pra i kanë vënë në vëzhgim që mos kontaktojnë me persona të cilët mund të miklohen, joshen apo shantazhohen. Okej, e kuptova. Gjithë kjo iniciativë në thelbin e vetë bie ndeshme me projektin që kanë të huaj, ndërkombëtarë. E në fakt, Zoti Gogu, këto ndryshime ligjore që ju doni të bëni, apo kërkoni të ndërhyni tek reforma ndrejtësi që në fakt është një vije kuqe edhe nga ndërkombëtarët? Nuk kemi si të duam të reforma ndrejtësi, po para se të shkoj atje, para njerë të përgjigjem disa insinuatave që unë gritën që unë uroj nga pa dienia, se nuk dua dhe besoj që ka motive të tjera. Tani, ndërkombëtar ka edhe në Serbi, ka edhe në Bosnjë,
ka edhe në Maqedoni, ka edhe në Maltëzi. Merremi me këta këtu ne, po. Ka pasur dhe në Rumani, ka pasur dhe në Bullgari, edhe në Kroaci. Po, po në Kroaci pati një strukturë të posaçme që i çoi të gjithë të barabartë përpara ligjit dhe ka edhe në Shqipëri. Pra, që të thuash që kjo është punë ndërkombëtarësh, kshu e nisëm ne. Vetëm e nisi Partia Socialiste edhe reformën në drejtësi. Nuk ekziston edhe në këto shtetet që thonë. A mundet të bëjmë ekzistove në këto shtetet? Po vetë marrëveshje shtet, po po të bëjmë marrëveshje. Po thua një gjë që nuk jam aq i zot dhe aq i lidhje me zot si më tre gjëra dhe ti bëj. Un kam një fill mendim, dua ta çoj deri në fund. Ju lutem, ma lini ta marroj dhe pastaj bëj pyetje. Un kam në favorin tënd, më në favorin tënd. Po shkruaj gjithmonë kur ju flisni. Në favorin tënd të bëhet. Pra po i them fakti që përmendë shumë shtete, sot është e vërtet, po, sot ne nuk kemi një ftesë për opozitën shqiptare, pa tjetër, sepse duam që si reformën drejtësi, po dhe reformën drejtësi me Saliun e bëne, me Saliun e sundukut të dosjeve të shantajit e bëmne, pa tjetër, sepse po dua të them që me ata e bëm, sa do se e digjova këtu që shiko këta, i thanë që këta e në të zinjë, si bëjnë këta, si edhin këta, pra, dorën e bashkëpunimit të zinjë. Pra, do një konsensus i me ta, zotja Bileka, pa tjetër që dojnë, pa tjetër dojnë, sepse kjo është projekt në barë kontar, dhe ne duam që sa më shumë shqiptar të bëjmë pjesë e këti projekti, pa diskutim. Por, që Partia Socialiste nisi atë reformën drejtësie vetme, që në 2009 dhe kërkonte paktin kombëtar për drejtësinë, kjo nuk diskutohet, kjo është në analet e historisë, që Partia Socialiste ka mbritur këtu vetëm me vullnetin e saj, sepse në lanë rrugës, erdhën dhanë ato votat dhe sot janë njerin majtë penxheres, tjetrin majtë e ekurave dhe e dini shumë se qa thonë nga mjëzë dhe ndarë. Keni dhe ju plot, zoti Gogu, keni zvëndë kërë ministri në arrati, po flasë për anate minin, e kemi ju ajë shumë sa shumë bërë, kemi, po kemi, jemi gojë kyqu, ne nuk anate mojmë, nuk anate mojmë në darë, ne nuk anate mojmë në darë dhe të puthemi në mjëzë. Tani, kjo historia njërë për të mbyllur këtë, që Partia Socialiste ishte e vetme, që Partia Socialiste dhe sot është e vetme dhe bëftesën. Ja u bën të gjithë shqiptarve, ja u bën dhe ndërkombëtarve. Tani vim të pyetja juaj. Po mirë, ka një pyetje, mund bëj, ku po funksionon struktura e gjyqësorit, po themi, në luftën kundër korrupsionit që ka nevojë për ndërhyrje dhe për marrëveshje politike? Ku? Ma thoni një gjë konkrete. Është pyetje shumë e mirë. Po, dakor. Është pyetje shumë e mirë. Nuk e dim ne ku nuk funksionon, do ta analizoj vetë gjyqësori këtë gjë. Po mirë, pra zoti Gogu, se jemi në kontradiksion. Si jemi në kontradiksion fare? Këtë i thoni që Spaku po bën punë të mirë, të lutem. Këtë i thoni që Spaku po bën punë të mirë, ka arrestuar për kurrë fal edhe vullneti ton, apo jo? Jo, dhe, jo, prit, jo, po themi që po jemi fal vullnetit që ju s'ndërhyni, ju s'ndërhyni në drejtësi. Po themi që për sa i përket kulturës. Po pra kulturës, aty do dal. Organeve ligjzbatuese janë dy kultura të ndryshme. Lufta ndaj korrupsionit nga drejtësia ka qenë një sukses, fal edhe kulturës tuaj të re politike, dakord? Kur po funksionon kaq mirë, atëre ç'nevoj ka të ndryshë? Po të më lësh ta shpjegoj, shpjegoj. Jo, se bëra pyetjen, jo, nuk më do bësh dy gjëra. Një është që do më lësh ta shpjegoj, e dyta uli pak para gjykimit dhe më dëgjoj me vëmendje. Kur po funksionon kaq mirë, ç'nevoj ka për ndryshë? Ja pse ka dakord. E para një herë se nuk jemi ne, por është Bashkimi Evropian dhe partnerësi, po sidomos Bashkimi Evropian, bën raporte. Po, dhe thot, dhe ka bërë atë screening, po, dhe ka marrë të 27 institucionet, po, dhe thot, lufta ndaj korrupsionit, po, mbetet jetike, thot. Po, lufta ndaj korrupsionit. Në të gjitha instancat e shtetit, puna që ka bërë Spaku është e lavdërueshme. Pra, e veçon, e veçon Spaku nga këto. Po pa diskutim ose pra, ore pa diskutim që e veçon. Mua më intereson vetëm Spaku drejt po me sa. Po patjetër unë nisa duke thënë kemi fituar luftën me pandëshkueshmërinë. Pra, ne sot kemi kurajon dhe vetëm të themi, ky është projekti i Shqipërisë 2030. Nëse duam një shtet modern, nëse duam të ndahemi njëherë mirë nga malaria e korrupsionit në shtetbërje, ne duhet të merremi seriozisht me zakone të vogla shtetëndërtuese, transparencë, llogaridhënie brenda institucionit, brenda institucioneve. Po si mundet një qeveri të lëvdohet se po i shkojnë njerëzit në burg? Ora, ç'ka me qeverinë më? Unë jam parlamentar, më zot. Më një punë mazhorat, si unë jam ligjvënës. Ka marrë si ligjvënës, ne punë mazhorat. Po patjetër, po patjetër janë përvajtur. Jo, jo. Po ti ndaj një se nuk mund të ndodhet se po i shkon në Zimburg, mo. Zoti Njaza tha se mundet një qeveri dhe u po i them, zotri, kryeministri, i cili është dhe deputet, po është kryetari i shumicës parlamentare. Pra, nuk e kanë fajin këta zyrtarët që vjedhin, po zakonet e trashëguara nga koha e otomane. Ora, a bëhet pyetjen?
A mund t'i përgjigjem? Po, da që shkjo histori tani, do me thënë mund një vëzoni dhe përgjigjem. Me gishtin ku kemi elefantin. Po jo pra, elefanti është ky. Elefanti elefanti është partia socialiste që transformon Shqipërinë. Kjo është gjëja. Por që vazhdojnë ka zyrtarë që vjedhin Shqipërinë. Po absolutisht mos e është e përbërë nga Shqiptarë. Dhe sot problemin e korupcionit e kemi në çdo familje. E kemi në çdo shtëpi, e ka mune ke ti. Të gjithë neve kemi probleme korrupsionin. Asnjëri nga ne nuk ka imunitet ndaj korrupsionit. Dhe kjo është çështja. Jo familja ime dhe unë kemi problem fare me korrupsionin. Sepse në momentin kur ti shkon dhe do të këmbesh, patjetër që ke probleme korrupsionin. Dhe jam i sigurt që ne kemi të gjithë. Tani vim tek pjesa sepse tek se kemi pushtet, jo po, ka korrupsioni nuk ka vetëm pushtet. Me qira fjala ke pushtet. Ka pushtet si prind, sepse sapo u denoncua një rast atje në fillim të emisionit. Një rast, po të marrë dhe të qosh familjen tënde. Që lidhje ka? Ka lidhje, se cili nga ne ka pushtet, si baba ke pushtet. Po, bajnë dhe përgjësia, nuk zemi në angërëzmi të dërëmë apo familjarëta. Se qëfar mënyra se si ne influencojmë realitetin rrethnesh, është pushtet, dhe ai pushtet është dhurat. Po, pra, partive politike ja u japin qytetarët kur i besojnë, dhe ti me të bën transformim shoqëror. Shembulli që po jap, po jam i disa. Tani përgjigjem kësaj pyetje që po jap, është shumë interesante. Është shumë interesante. Pyetja që të bëri Iliaza është çfarë po shifni që nuk ligje në mendje. Nuk kemi, nuk ka ligje në mendje. A do ngrihet një komision zoti Gogu? Komisioni ngrihet për të përdorur rregulla parlamentare, mekanizma parlamentar për të bërë analizë dhe nëse nga analiza del nevoja që ka nevojë për ndryshime ligjore, atëre do të shkohet drejt ndryshimeve ligjore. Mirë, meqense jemi tek pjesa e komisionit. Nuk kemi ndryshim, ne sot dimi gjë. Ky komision. Keni një ushtrim si për korrupsionin dhe duhet merrem seriozisht. Si do jeti përbër ky komisioni? Si çdo komisioni posaçëm. Po, patjetër bipartizan. Si çdo komisioni i posaçëm parlamentar, rregulloria e kuvendit. Dhe çdo vendosni në kryerin të saj. Nuk e kupton ti kjo kuvendit. Po ja le ta shpjegoj zot Ilia. Çdo vendosni në kryerin të komisionit. Një komision, një komision, një komision bipartizan i cili do luftoj korrupsion. Pra politika shqiptare, e cila perceptohet në 90% të qytetarëve si e korruptuar dhe për të hetuar për hetimin e të cilës u ngrit spaku me mbështetje amerikane, tani do ulen vet këta, edhe këta do luftojnë korrupsion. Po, a mund t'i përgjigjem kësaj gjë? A mund t'i përgjigjem kësaj gjë? A mund t'i përgjigjem? Lidhje kanë politikanët të luftojnë. Zotri, po pse ishin këta politikanë që bën reformën në drejtësi? Po pse ishin këta politikanë që bën reformën në drejtësi? Po pastaj dolën në protesta. Po pastaj një pjesë ikën protesta, dolën andej në protestë. Po patjetër, pra këtë po themi. Nevojitet të njëjta qasje. O zotri, o zoti Gogu, politike po them. Me gjithë respektin që kam për korrupsionin, e bën dhe e lufton drejtësia në një vend. Po patjetër më politikan, dhe po e bën. Edhe një herë të lutem, politikani është objekt kontrolli i luftës ndaj korrupsionit. Zyrtarët kryesisht. Po pra zyrtarët dhe ata që bëjnë fal. Nuk është politikan se tani do ta marrë me shembull dhe do marrë shembull. Do ta marrë me pandemin. Çfarë? Dakor? Po. Ishin mjekët ata të cilët të infektuarit i mjekonin. Po dhe? Po ti dhe unë, a vini mask? A lanim duar? Po ç'li dhe ka kjo me? Po patjetër që ka lidhje se ka, është ka lidhje sepse ti bën parandalim. O zotëri, ti bën sillesh në një mënyrë të tillë që ti mos ta lësh virusin, ta luftosh ti virusin. Po mirë, një pyetje. Çdo institucion nevojitet që në zakonet e veta institucionale, politika po, dakor. Fusi ato ti bëj pjesë jetës së politika. Kur politika shqiptare, ti mos e thuash titullarit, si nuk e zure ti, se nuk është detyra e titullarit që të marrë dhe të bëj policinë, atë bëj spa. Detyra e titullarit sigurohet ke sisteme kontrolli, procedura standarde, reforma në administratë. Reforma në administrat, mekanizma vetë kontrolues të administrat, ju mund të ngrini sa doni, më është në drejtën tuaj dhe mirë bëni në luftën kundër korrupsionit. Ajo që mua më shqetëson në këtë histori, është se përse politika në këtë moment, kur spaku konsiderohet nga 80% e shqiptarve i suksesshëm dhe i besueshëm, ju duhet ndërhyni në pushtetin e drejtësisë. Pse pikërisht në këtë moment? Abilekaj, ta dëgjoj pak Abilekaj në trup. Pse pikërisht në këtë moment? Lexoja më që ne nuk prekim asnjë ligje, nuk presim prekim kornizën pushtetuese. E lexoj Eliza Fillopali. Po tani. Nuk kam ç'të lexoj më shumë. Mirë, mirë, ka të bëjë pikërisht në këtë moment. Do lexuar prap, se ajo që lexuam, ajo ne nuk kuptojmë. Erla, që edhe e mbylla. Ajo që mua më shqetëson është që pse kjo rezolut, pse kjo thirrje për bashkëpunim politik në luftën ndaj korrupsionit pikë këtë moment kur hetimet e spakut. Ka 4 muaj që media ka ngritur alarmin për këtë komisionin ad hoc, po që sot na erdhi
i veshur me këtë reformën shtetërore. Pikërisht në këtë moment, pikërisht në këtë moment kur politika është alarmuar nga hetimet e SPAK-ut. Dhe pse pikërisht në këtë moment politika shqiptare, po të ketë kaq vullnet për luftën korrupsione, nuk voton të amnistinë. Se Partia Socialiste quhet e përgjigjshme, zotri. Tani duhet themi pse tani. Nuk voton të përgjigjemi pse tani. Po kishit kaq vullnet pra, për Partia Socialiste e kemi të ju përgjigjëm asaj. Ju bashkë me rithemelimin, po të kishit kaq vullnet ju për luftën korrupsione, nuk voton. Ka nevojë të përgjigjemi më shumë pse Partia Socialiste. Po mirë, të bëj një pyetje. Pra, pse votuan amnistinë? Pse u amnistuan njerëz që janë dënuar për korrupsion? Po jo pra era se Kërësirë politik. Do presësh dhe të ide ministrë drecis ka interpellat. Kjo është vullneti politik. Se Partia Socialiste dhe pse është vetë mja forcë që mund të reformuaj. Ju përgjigjë masa që e të mbyllu, tani kemi pytin pse tani. Është pyetje drejtë, është pyetje drejtë. Se tani e kam pyetur unë që në nisjet e emisionit, unë do të dija, në kryet të komisionit këtë do keni. Për luftën ndaj korrupsionit, nuk votonit amnistin për të korruptuar. Në kryet të komisionit këtë do keni. Se tani nusim bashkë me forcat politike. Se është shkruar shumë që është paravendosur madje dhe emri i kryetarit komisionit. A zoti Fatmir Xhafaj? Shiko. Kreu i këtij komisioni. Zoti Xhafa ka një eksperiencë të gjatë dhe të suksesshme, do thoshja, edhe në reformën drejtësi, por që ju të jeni qetë nuk është caktuar. As nuk është diskutuar. Ne sot dolëm përpara. Emri i tij është shkruar ama në media gjithsesi edhe ditën e sotme. Deri tani kemi bërë me burime nga PS-ja. Deri tani kemi bërë këtë gjë pa ndeshkushmërinë. Me korrupsionin nuk kemi bërë atë që do donim ende, por nevojitet e njëjta sipas nesh. Nëse pra, në zoti Iliazaj, me përfaqësues të shoqërisë civile, me forca të tjera politike, ka një projekt më të mirë, më të bukur, për të mos shpejt, më efikas, për të luftuar korrupsionin, bujrum. Mua më duket që një pjesë e SPAK-u për momentin është efikas, nuk ka nevojë për tjetër. Bujrum, por nuk luftohet vetëm duke ndëshkuar. Këtë po këtë po këtu dallon, po bëni reformë administrative. Fal, tani pyetje e kam. Pyetje. Po, reforma administrative. Jo, pyetjet i bëjmë ne zoti Gogu tani, nuk i bëjnë të ftuarit. Bëjmë pyetje? Jo, pyetjet i bëjmë. Po ju jeni politikan, po ju jeni përgjegjës. Ju jeni politikan, ju duhet ta përgjigjeni për autoritetin. Zoti Fatmir Xhafaj do jetë në kryet komisionit apo jo? Tash është shkruar shumë në media me burime të socialistëve. Është caktuar ende, presim kolegët e forcave të tjera politike në kuvend të përgjigje ftesës tonë. Pasi të kuptojnë, kuptojnë mirë se çfarë përgjigje do të kemi nga ta, do shkojmë. Emrat janë në fund fare. Okej, okay, Abilekaj. Dëgjom. Më në fund, do të se nisëm pak nga fundi këtë bisedën. Në nisëm me gjëra që edhe i kemi thënë, edhe nuk i dim. Për shumë dhe nuk e dim që farë është kjo. Rezoluta? Ne dim që ka një rezoluta. Rezoluta është vetëm angazhim, është thirrje për angazhim. Pa. Është projekt angazhimi, domethënë që mund të bashkohen të gjithë deputetët përfaqësues. Ka forcë ligjore, të gjitha forcat politike, si tregon angazhimin. Dhe mbi atë angazhim ndërtohet ky komision i posaçëm dhe pastaj raportohet me institucionet e tjera të pavarura dhe me pushtetet, dy pushtetet e tjera, siç u tha sot nga kryeministri. Pra, ne nuk kemi rezultat miratuar dhe me 71 vota. Në që i ka vetë PS-ja. Që i ka PS-ja, nuk ka ndonjë. Por ajo është një thirrje për angazhim që opozita të marrë pjesë, për të krijuar një komision të posaçëm ku opozita duhet të marrë pjesë. Ku është çelësi komisioni, pa? Opozita sot refuzoi këtë gjë, por kjo dihet, nuk është se tani ne po marrim parim, a bëhen këto gjëra në parim? Ma mund të bësh ti një reformë të thrasësh opozitën të ngjashme me atë reformë në drejtësi? A ndodh kjo në historinë e një vendi? Sigurisht që ndodh. Kjo ndodh, sidomos ku një vend është në krizë, ku nuk ka majorancë, kur nuk ka kushtambaj për jeshin, dhe duhet pjesmarje të gjithve që një konsensus sa më të gjërë për të kaluar krizën, për të kaluar krizën politike ose krizën e madhe financiare ose së karanci. A jemi në një krizë të tillë sot? Në të dhëmë, kryeministri e di më mirë se gjithë, dhe ka shumë mundësi që a i të ndjejë që jemi në një krizë. Në një krizë korupcioni që ka mbetur gjithë administratën. Krizë jemi, në fakt. Pa, kjo është një krizë, po pra, ne jemi në këtë krizë. Dhe kjo krizë meriton një reformë thellë, por reforma thellë mund të jetë dhe më thjesht. Ti ke ai që i ka të korruptuarin dhe ti partia do ta provoj. Për shembull. Okej. Okay. Pra nuk zgjidhet me këtë komision. Jo, rezolvë. Kjo mund të bëhet legislativi korrupsion, komisioni nuk do luftoj korrupsionin, komisioni do krijoj hapësirën ligjore që luftohet më mirë korrupsioni. Kjo mund të bëhet. Por ne jemi sot në fazën ku reforma në drejtësi është në vitin e saj, që në 2017 kur u krijua Vetingu dhe deri sot, është në vitin e saj të 7. Dhe SPAK-u është në vitin e tij të 4.
25, falë, tani. Pra, është pak vonë për të menduar për hapësirat ligjore në këtë drejtim. Parandalimi korupcionit, edukimi korupcionit, të gjitha janë vullnet politik. Mos mendoni, kjo administrat, në qofë se do të shikte, të pasqyron të tek liderët politik një figur të pasër, nuk do guxon të kur të korruptoj. Nuk mund të ndodhte. Në qofë se ata nuk do të detyroheshin të firmosnin që asetës e trore t'i faleshin privatve, dhe këta privatet që lojnë që jenë njerës të afer me majorancën, ata nuk do shkon të mundja kur të kapnin të copet e vogë dhe për vete. Apo jo, se do kishin frikë. Pra është, kjo është çështje vullneti politik mbi të gjitha. Po e dyta është kjo. Ne, pjesa tjetër është kjo. Edi Rama do po hynë tani, qeveria po hynë tani në procesin e llogaridhënies para njerëzve, para publikut, sepse është vjen fushata e parë. Një vit përpara zgjedhjeve, po. Dhe në këtë proces llogaridhënia ai do ta zhdrojë në një proces reformimi dhe ndryshimi. Pra, do të lë pas çfarë ka ndodhur për të krijuar një ide që ne po ndryshojmë në vitin e 11 dhe në vitin e 12 do jemi akoma më mirë. Po. E kupton? Dhe kjo nuk është herë parë që ka ndodhur. Para në vitin 2020 ai krijoi OFL-n, që do rufton dhe krimin e organizuar, do bënde... Do dhe përfundoj kapi, sekuestroj vetëm disa makina luksit. Sekuestroj, por kjo i den që kjo tani në ishi një aksion të madhështor për luftuar krimin, do shpëtojmë nga krimi, etjera, etjera, është e procesi zjatë një vitë dhe përfundoj duke me rekrutimin e kriminelle, jo me sulmin e kriminelle. Kështu që në procesin e logarithënjes ti nuk mund të darësh dhe të kërkosh dhe ndim në opozitës, që të gënjesh njerëzit që ne tani po fillojmë, nuk kemi duke se kemi bërë akoma atë që kemi dashur, e kupton? Okej. Sepse është viti 12, po vjen ku vjen zgjedhjet. Jemi mes vitit 11 dhe vitit 12. Dhe tjetra është opozita, edhe sigur amat mos të përshkruan dhe ashtu siç e përshkroi. Po. Opozita ka një përvojë marrëdhënies me Edi Rama. Marrëdhënia e parë është 2016 kur u votua reforma ndërtimi me 140 vota. Ëh, paketa kushtetuese ndryshimi ndërtimi për reformën ndërtimi. E cila u pasua në 22 kori ku u votua ajo, në 29 gusht u votua 7 ligjet pa konsensus në opozitës. Pa, apo? Pa. Ikën në do, u morë, u bëve tingu pa konsensus në opozitës. E mori Partia Socialiste gjithë reformën drejtësi e bëri si zhdeshi vetë pësaj. Dhe sot ne kemi një gjyqtare, për shumbull, që në delë, që pas ka qenë dënuar në Greqi. Irena Gjoka. Dhe nuk e ka, dhe e ka fshehur. Se ka deklaruar të formularit e kriminalizimit. Dhe kjo gjyqtare që e ka bërë këtë gjë që duhet ishte e pavarur, deri që është shantazhueshme. Sepse kjo ka dhënë mendimet kryesore, sidomos ato që lidhen me liderët e opozitës. Pra, ne këtu jemi që dyshojmë, se më ore ka iniciativë këtu për të marrë drejtësi për ta përdorur për interes personal. Pra, nuk jemi paragjykues kokë. Për ta përdorur si kamzhik personal, për ta përdorur siç përdorte Enveri, ministrin e Brendshme dhe hetullësinë e dikushme që për të eliminuar kundërshtarët ose ata që kishin natë përdorte prokurorin hetullësinë dhe ministrin e Brendshme, apo kemi një reformë drejtësi e cila po na shërben të gjithëve. Tani a ka shkuar kjo në dyert e kryeministrisë kjo ndonjëherë? E kemi parë ndonjëherë në dyert e kryeministrisë reformën të drejtësinë re? Jo, nuk ka shkuar. Ka treguar ndonjëherë kjo që mund të arrestoj pa lejen e Ramës? Akoma s'e ka treguar. Koha është aty. E ka treguar. Koha është aty. E ka fjalën Zotja Bileke për faktin që i ka shkarkuar një Rama, pastaj është marrë drejtësia me ta. Pranoj vetë Rama. Ju e kam shkarkuar para se të marrë drejtësia. Koincidencë madhe do ishte që kryeministri ka informacionet e veta, mos është njeriu më patjetër ka informacion nga patjetër që ka informacionet e veta. Po ka nga i vin ato. Kjo është hir, ore kur kanë gazetarë informacion nuk paga kryeministri se çfarë ndodh me drejtësinë. Pra, po kjo nuk do të thotë që ne nuk kemi asnjë provë konkrete që kjo drejtësire është e pavarur nga Edi Rama. Që është e pavarur nga gjithë ata që janë varësit e Edi Ramës, është po që e pavarur nga varësit e Edi Ramës, saqë është Edi Rama e pavarur nga varësit e tij. Por të që është e pavarur nga Edi Rama, nuk është. Pra ne nuk kemi një rezultat bashkëpunimi të shkëlqyer për reformën drejtësie që kjo të vazhdojë. Ne nuk kemi as 2020 që u bën marrëveshje prapë për kodin zgjedhor që e prishi Rama. As tani që e bëri Kazmet Bardhi me këtë çuçin që dështoi prapë marrëveshje që nuk funksionon asnjë kontroll parlamentar i opozitës. Pra nuk mund të kemi ne, nuk mund të thuhet që ka një hapësirë për marrëveshje, ka një mundësi për marrëveshje me Edi Ramën që mund të bëjmë gjëra të mira për Shqipërinë. Jo, po Edi Rama do një marrëveshje, edhe sigurt ta doj. Për interesin e vet, sepse politikë është problemi, jo zgjidhja.
Dhe opozita s'mund t'i thotë ti në vitin e fundit të kur duhet t'ja bllokoni para qytetarëve. Hajde të bëjmë sikur po bëjmë gjë të re ne tani bashk. Os duhet ta pranoj thua. Bashkëpunimi politik. Jo, bashkëpunimi politik është problemi i jashtë. Do ta pastaj ti ja mundsin ti ta gënjejë njerëz ti përdor çdo ndryshim kushtetues me një paketë ligjesh në interesin e vet personal, siç e bëri me reformën e drejtësisë. Dhe siç e bëri me kodin zgjedhor, tani do siç vazhdon të bëjmë. Zoti Gogu, bëjmë një marrëveshje? Ja, po. Që mos të ta ndërpres fjalën. Po, patjetër. Ti e shkojmë në një absurditet. Se meritoje, kuptoj. Jo, dakord. Po, që mos të ta pres fjalën. Vetëm gjë pse do harrohet pasaj. I ke edhe analistët i ke ditë natë. Njeri që është i bindur për reformën drejtësore. Po ti nuk mendon njësoj. Jo, jo, po e kam fjalën që duhet të bajnë. Nuk i kam zgjedhur që mendojnë njësoj, absolutisht. Mendimi është shumë nga ne kemi mendime të. Dhe është i pa imagjinueshme me Enverin në mendje. Po patjetër që alianca për shtetin do të duket plenium. Pra, po ta kesh Enverin në mendje dhe çdo gjë ta quash shikose Enveri e bën kështu, Enveri me Mehmetin me Enve, do normal që ty kjo a ftes për të bërë për shtetbërje të kujtoj plenium. Pa diskutim. Në ftesës mos bëm mua. Po gjëja është gjëja më e rëndësishme është që ne pikërisht pra duam të ndahemi nga Enveri dhe duam të ndahemi nga po shkruar Enverin e ri po thonë. Dhe duam të ndahemi nga flasim për Enverin e ri mo që më kopjon tjetrin. Kultur shtetbërje ku shteti përdorej në kundërshtarit tënd politik. O zoti Gogu. Dhe kjo është gjëja ju që ju po i bëni thirrje një palë tjetër politike për marrëveshje, për shtetbërje, po? E kupton? Një forcë politike po? E cila drejtohet nga një njerëz i shpallur non grata nga SBA-ja dhe Britania dhe në hetim për korrupsion me arrest shtëpie. Po, patjetër. Si e bëni këtë? Po, pra ju po do luftoni korrupsionin me një forcë politike që lideri i saj është me arrest shtëpie për akuzë për korrupsion. Forca politike aty drejtohet nga zoti Bardhi. Nga zoti Bardh. Aha, mirë, po, qoftë mendoni ju që drejtohet nga zoti Bardh. Dhe ne në parlament. Ju e kanë thënë që është një forcë politike që ka një kryetar ajo, që është Sali Berisha. Po mirë, dakord. I cili është i shpallur në ngrada dhe është në arrest për korrupsion. Të njëjtit kryetar. Pra ju me këtë, të njëjtit kryetar. Ju me këtë do luftoni korrupsionin. Të njëjtit njerëz. Vjen keq, të njëjtit njerëz. Ka kuturi domethënë. I cili mbante peng një sistem të tërë, u shkonte në darkë të pandehurve dhe pastaj në mëngjes të dilin pa fajë. Me të njëjtin njerëz bëm reformën drejtësore, ne nuk do dorëzohemi, ne nuk do dorëzohemi në këtë gjë, ne kemi për detyrë të ftojmë. Kush bashkohet mirë, kush bashkohet. Po bashkunoni me një forcë politike lideri, të cilës është non grata dhe në hetim për korrupsion. Po sepse janë pjesë e cilat pjesë? Janë pjesë e cilat? Shtetit dhe pjesë janë deputet ata. Pra ju bashkunoni me atë forcë politike. Po janë deputet, po janë në kuvendin e Shqipërisë si bashkunoni. Kush është lideri i forcës politike për lë deputet se ska linjë për deputet aty? Është një aleancë e madhe për të bërë pastaj asnjëherë nuk është vonë që këta njerëzit të thrasin mendjen dhe të çyshten. Pra me këta që e quajnë, me këta që e quajnë, me këta që e quajnë që të pranojnë, me këta të pranojnë që me antarësimi evropian është e drejtë të fëmijëve tanë dhe duhet t'ia u japim atë. Me këta që një pjesë e mirë e tyre e konsiderojnë SPAK-un një organizatë kriminale, ju do bëni marrëveshje për të luftuar korrupsion. Jo, me ata. Po me kë? Me ata. Se një pjesë aty se mos e quajnë organizatë kriminale. Shikoni juve se mos ju ashtu. Neve e kemi të qartë se kush është në parlament. Në parlament po pra, ne ftojmë secilin deputet. Në parlament pra, ne ftojmë secilin një forcë politike, vetëm deputet, ashtu po. Edhe forcën politike deputet individualisht, jo forcë politike. Forcë politike. Po pra, prandaj jam thash këtu nuk e kuptoj pse pse me fjalën e Eliazaj. Zoti Gogu, po them këtë gjë. Ju po i bëni thirrje opozitës apo jo, se opozita bën thirrje. Po ti kuptova çfarë do të thuash ti, që ka një pjesë e opozitës e rëndësishme, e konsiderojmë spaku organizatë kriminale. Ai ata. Se do të luftojnë pa diskutim. Pa diskutim. Për të bërë Shqipërinë politike, të bërë Shqipërinë. Është inkoherencë politike. Për të mirë mo ti quaj inkoherencë politike, do të quaj aleancë për shtetin. Për të bërë Shqipërinë. Ore ai shkoi dhe bëri aleancë me Stalinin për të mundur vitin, po le ka frikë që në Shqipëri bashkëpunimi politik është problemi, jo zgjidhja. Po hajde tjetër. Bëri aleancë me Stalinin për të mundur nazizmin. Kush është Churchilli dhe kush është Stalini? Demokracia liberale me komunizmin. Kush është Churchilli dhe kush është Stalini? Zotri, Edi Rama dhe Sali Berisha. Jo, jo, po kush është Churchilli nga ata dy dhe kush është Stalini? Kush është Stalini? Kjo është kultura. Pra secili nga ne, secili nga ne me gjërat që bën dhe me gjërat që nuk bën, është të qëndroni infekton zonën që ka vërdall. Të qëndroni larg SPAK-ut dhe prokurorisë posaçme. Kjo është kultura.